me hitin e saj Nale, shoqëruar nga moderatori Romeo Veshaj, Fifi. Ma plasi shpirti mua sot, kur e pash rrugën pa këndësor. As një makin, as një ustar, veç një taksist. I thashë munesh me më qudot, te aj që zemën ma ka kohë. Du të shë, t'ja them t'y fjallë pas t'il. Anusha, unë jam Fife. Për të ndjekur më shumë nga Dancing with the Stars Albania, klikoni tek linku këtu. Dhe mos harroni të bëni subscribe te kanali zyrtar i Top Channel në YouTube.